vazhdoj me ndar tresh. Kam po. Një pyetje që duket si pyetje shumë naive dhe thjesht, po e bëjnë gjithë qytetarët. Kur do mbyllet protesta, me çfarë objektivi? Edhe kjo është dorë qytetarëve aty. Të pyesi, të pyet ti, se nuk pyesin qytetarët. Qytetarët e dinë shumë mirë sa do zgjasë protesta. Kjo është pyetja jote, Bejte. Jo, po kthesh kur do të bëhet. Bejte është qytetarëve zonja Kryemadhi, po pyet në emër tyre. Bejte gazetar vllash, ka vënë objektivin thënë. Të vitet Bejte kur atë cili është objektivi juaj, jo i qytetarëve. Hapja negociatave. Hapja negociatave ka ndodhur para një viti. Zgjedhjet lira dhe të ndeshme për shqiptarët, sepse nuk patë zgjedhjet lira dhe të ndeshme për shqiptarët, Shqipërisë nuk e hapen negociatat. Po, kush, po nuk patë dialog politik, nuk e hapen negociatat. Po kush e ndan këtë Rama thot zgjedhjet lira bën. Po nuk patë kapur, nuk hapen negociatat. Po nuk patë një sistem drejtësie që nuk është i kapur nga kriminalët, nuk hapen negociatat. Ky është recitim. Negociatat janë e vetmja mundësi që mund të shpëtojë shqiptarët dhe të fusi shqiptarët Bashkimin Evropian. Unë të bëj një pyetje, kush ka po erdhët, po erdhët di un pushtet, po erdhët di un pushtet rregullojnë dot gjitha. Po kërkoj pushtet ne. Po çfarë po kërkoni ju? Ku ka opozitë që kërkon pushtet? Ne po kërkojmë zgjedhjet lirave të ndershme. Ne po kërkojmë garanci që shqiptarëve t'u numërohet vota për atë që votojnë. Po kaq. Rama thot numërohet. Kush e ndan këtë ndesh? O Fevzi Rama thot shumë gjëra o Fevzi. Me telefon. Po mi po pse i jepni drejtë vetes tuaj dhe jo problemi është. Jo mos e hapim edhe me drejtë se zëri Amerikës nuk është kazani i opozitës së Fevzi. Patjetër më atë po pra po, ato vjedhjen e votave, blerën e votave e ka denoncuar opozita. Po sot po denoncon zëri Amerikës. Edhe ju e dini shumë mirë çfarë do të thotë kjo. Që ka disa emisione, disa herë që zëri Amerikës sulmon Ramën. Nuk është kaq e rastishme kjo, ju e dini shumë mirë. Edhe Rama e sulmon zërin Amerikës. E pikërisht pra, kur arrin puna që kryeministri sulmon zërin Amerikës, e dini ju përfundimin pastaj. Edhe kur populli është kundër kryeministrit, çfarë pyetjesh bëni pastaj kur është përfundimi? Jo, jo. Përfundimi është kush e ndan të drejtën më zotëri, se ju thoni kemi drejt, ne ai thotë kanë drejtun. Kush e ndan? Ikja e Ramës. Po nuk iku Rama, ky vend nuk bën përpara, nuk ka zgjedhje të tjera. Ku ti ke? Nuk ka zgjedhje. Në shtëpi, ala me shtëpi. Ka nga qeveria. Mirë Paloka, iku nga qeveria dhe hyn në zgjedhje të re ndeshme fiton prapë pasaj. A shuaj pranoni? Po, a po Yuri, po ti mendon se mund fitoj Rama zgjedhje? Nuk e di. Zgjedhje të tjera ndeshme. Hipotezësh kjo pse jo? Ti s'e mendon ti këtë, po Rama s'ka fituar asnjë parë zgjedhje gjithë jetën e vet. Zgjedhje të tjera vetë ndeshme. As në partinë e tij, dhe as kur është bërë kryetar bashkie, as një partë zgjedhje s'ka fituar. Partia e vetë do të Rama sot 80% e shqiptarëve sot janë kundër kësaj qeverie. Po Rama në 2009 këtë ju kërkon dhe ju hap kutit thoshte vetëm numërojmë votat. Po, pra, të njëjtën gjë për vota flistin dha atëherë. Nuk. Po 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 s'dolin në përgjim atë. Nuk janë situata të njëjta. Sa përgjime kanë dalë të vend për atë punë. E bëri vetë kodin zgjedhor ai 2009, 2008 ne mbanim kodin zgjedhor. Paloka, kam dhe një pyetje të fundit. Policia dhe garda ka nisur hetim ndaj jush për përdorim lëndësh solucionesh. Ky pa e kuptoni çfarë vendi jetojmë? Dhe e dyta, heton garda. Si mund të jetojë garda? Ka detyrë të mbrojë kryeministrin ndaj. Po ta mbroj kryeministrin po. Se i pra sa i garde bën dhe cupin aty mbrapa gardës, po jo, si e toka garda më zëri, e kuptoni qarë logike, dhe me deklarat dhe thot garda po e tonë. Ndërko, nuk e tonë garda, më e tonë prokuroria më. E prer... kuptoni që vënd ka përkymë. Që do kërkoj shkarkimin. Je purdër atyre shkretve. Po si prokuroria, po ju vetë thoni që prokuroria s'po e tonë asgjë, pse dhe dojë tyre jo, kur s'po e tonë tjera. Ure, Fevzi. A me, Fevzi të shi po bëjmë gavatë. Po jo, më këshu është. Se tani... A me që nuk e tonë prokuroria, edhe mund të jetoj garda. Tani, ndërkohë tavlan balla është prehur sot zoti Paloka. Është prehur sot që do kërkoj shkarkim.